këngëtarja Xhiljeta Xhilaga, mirëlajmin e gëzueshëm që të gjithë mbase prisnim. Xhiljeta Xhilaga është një nga personazhet më të njohura të showbizit, prej vitesh me një karrierë goxha të madhe muzikore, ajo është bërë pjesë e formatit Ferma VIP. Pa diskutim, të gjithë i keni njohur muzikën e saj dhe ajo mbetet një ndër këngëtarët më të bukura të gjitha kohërave. Mbrëmjen e dieshme, ajo mori lajmin më të bukur duke u shpallur finalistja e parë e Ferma VIP dhe nëse e merituar, duhet thëmë pasi është nga të paktat fermere cila nuk ka dalë asnjëherë në sfidë duke qenë gjithmonë ndër të preferuarat e publikut.